Policia dhe prokuroria vendosin të jetojnë në gjendje të lirë 49 vjeçarin nga Izraeli Efrim Richman. Ai u kap të shtunën në Rinas me 250.000 euro të padeklaruara të fshehura në trup. Pas ndalimit në aeroport, shuma monetare u mbajtë sekuestruar deri në sqarimin e rrethanave të ngjarjes, ndërsa izraeliti që vinte në Shqipëri nga Moska është lënë i lirë për të hetuar me masën detyrim paraqitje. Gjatë deklarimeve para hetuesve të policisë, Efrim Richman ka thënë se po vinte në Shqipëri me shumën prej 250.000 euro për të parë mundësinë e hapjes së një biznesi. Ai ka pretenduar se ka kontaktuar me disa shqiptar për hapjen e një klinike dentare, por nuk ka dhënë shpjegime të mëtejshme. Ndërsa burimet nga hetimi i çështjes thanë se 5 pako me nga 50.000 euro secila u gjetën në trupin e izraelitit nga skanerat në aeroport. Aktualisht, akuza e ngritur ndaj 49 vjeçarit është vetëm ajo e mosdeklarimit të tollave në kufi, ndërsa prokuroria dhe policia po verifikojnë të shkuarën e këtij personi, nëse është i dënuar jashtë vendit apo nëse ka raportime ndaj tij për aktivitet të paligjshëm.